padrejtsinë e parë edhe më të rëndën që kam bënë ndonjëherë. Ja kam bënë vetvetes. Tha. U çuditën tonë, po si është e mujtë një gjë atill. Na shpjego. Po, sa herë nuk kam dosh vetin, sa herë se kam vlerësu vetveten, sa herë nuk i kam besu dhe nuk i kam çmu ato talenta e cilësina, aftësina të cilat Zoti i ka vendosë në mu. E kështu, një kjo padrejtësi më ka bënë me kenë si i vdekon, vendumro. Jo i gjallë, jo me gjallëni. E tesh jam të i lypë Zotit një këtë shkëni i drejtësijet, që të mbojnë me dalë për i këtën e pengjeve, edhe me vlerësu me dashni, atë qa, aj me dashni ka kriju. E të i bëk shtu në mu, ka me dit me vlerësu me dashni, e mos me dëmtu e mos me shkatru tjert, po, të cilt, si kurse dhonë, prej dashnisë e Zotit janë kriju, e prej dashnisë e ti, vetëm dashnia, e një mund drejtësin me kenë e tilë.